dhe është e qartë që të çmimet do të bien kur populli të ngrihet. Dhe populli do të ngrihet. Do të intensifikohet. Rritja e fuqisë investiguese, e fuqisë denoncuese është e jashtëzakonshme dhe do të njohë për masa spektakolare në javët që vinë. Tjeni të sigurt për këtë gjë. Ndërkohë, aksioni opozitar do të jetë shumë herë më i fuqishëm se sa vetë denoncimet edhe faktet dhe përfundimisht dara do t'i shtrëngohet çdo ditë, 10 vjet vjedhje, grabitje, mashtrime, koncesione, borxhe. 10 vjet një fukarallëk i jashtëzakonshëm, një polarizim i frikshëm dhe një pashtrim që i bëhet shumicës qytetarëve shqiptar janë shumë të tepër se mjaftë.